Rritja e temperaturave dhe ngrohti ka bërë që emergjencat civile të japin alarmin për zjarret në zona të ndryshme. Problemi që emergjencat civile kanë është mungesa e mjeteve fluturuese për ndërhyrjet nga ajri. Temperaturat e larta të ditëve të fundit kanë bërë që vendi të gjendet përpara një gjendje emergjence. Pavarësisht masave të marra, emergjencat civile thonë se ndërhyrja nga ari për të çuar vatrat e zjarrit në këtë periudhë të nxehtë vere do të jetë e vështirë për shkak të mungesës së mjeteve fluturuese. Shemsi Prenqi, drejtori i emergjencave civile, tregon se cilat janë zonat më të rrezikuara nga zjarret e mundshme. Rajonet më të rrezikuara do të jenë ai i Firit, Mallakastrës, rajonet e Shkodrës, të Lezhës, të Durrësit dhe të Vlorës. Ne disponim vetëm mjete toksore për të operuar. Normalisht ne jemi në procedurat e përshpejtuara për të lidhur kontratat me kompanitë ajrore të operimit nga ajri. Një pjesë e bashkive nuk kanë struktura të shërbimit zjarfiks, sepse në kuadrin e reformës territoriale janë në procesin e ngritjes. Prenqi vën thirrje policisë së shtetit që të parandalojë dhe raste të qëllimshme të zjarrvënies për të parandaluar këtë situatë të vështirë. Të mbajnë në kontrol territorin dhe të hetojnë me vëmendje të veçantë rastet e zjarreve të qëllimshme, siç kishim vjet në rajonin e Shëngjinit, ku në zonën e zjarreve u gjetën dhe flagadan.